Mësimin në gjysmën vjetorin e dytë filloi në të gjitha shkollat përveç se në gjimnazin e Tetovës, kjo për arsye se nuk janë lëshuar rrogat e profesorëve. Në vend se koridorët dhe klasat të ishin të mbushura me nxënës, sot janë të zbrasta. Gjimnazi i Tetovës nuk gjen qetësi. Drejtoresha e gjimnazit Kiril Peçinovic të Utalala thot se nuk ka pasur thirje për bojkot dhe as nuk ka marrë ndonjë njoftim për bojkot nga ana e profesorëve. Megjithatë, një numër i konsiderueshëm i profesorëve sot dhe dje nuk kanë shkuar nëpër klasa. Lala thot se gjithmonë muaj janar ka pasur vënesa dhe se rrogat janë lëshuar. Drejtoresha shpjegon se gjatë ditës pritet që të mbërin pagat në xhirollogaritë e profesorëve. Kishte ardhur më herët, nxënësit ishin të gjithë këtu. Mirpo një grupi kolegëve refuzuan që të hyjnë në përorë mësimore, arsyetimi i tyre ishte çështja e rrogave, vonesa e rrogave, mirë po unë ende nuk kam konfirmim zyrtar as për bojkot, as për kur gjë. Rrogat pse nuk jepen? Pse nuk kanë? Rrogat janë lëshuar, pritet nga momenti në moment të hyjnë në llogaritë e profesorëve. Arsyeja për vonesë, dihet pse ka qenë? Nga ana jonë nuk ka kurfar pengese, tash institucionet kompetente le të shohin se ku ka ndodhur problemi. Edhe pse muaj janar gjithmonë nga përvoja që e mban mend ka qenë ka pas vonesa në marrjen e mjeteve. Nga ana tjetër, Nazmi Dauti nga sektori për arsim pranë komunës së Tetovës thotë se kjo situatë do të tejkalohet së shpejti. Sa i përket mungesës rrogave në gjimnazin Kiril Peçinovic, është dashur që këta mjete të transferohen nga ana e Ministrisë për Arsim dhe Shkencë, pasi që edhe me menaxhimin, me financat të gjimnazit Kiril Peçinovic në këtë drejtim ka menaxhuar Ministria për Arsim dhe Shkencë. Duhet pasur parasysh faktin që propozuesi buxhetit komunës dhe propozuesi planeve financiare dhe shpërndarjes së blok dotacioneve në përshkollat fillore dhe të mesme është kryetari i komunës. Në momentin që është miratuar buxheti komunal dhe janë ndarë blok dotacionet për shkollat fillore dhe shkollat të mesme në nivel të komunës Tetovës, në atë kohë kryetari i komunës nuk kishte kompetenca, pasi që me akt vendim të ministrit ju morën kompetencat për punë përgjithshme dhe kryetari i komunës mundeshte të propozojë realizimin e planit financiar vetëm në kohën kur do t'i ktheheshin kompetencat dhe ne kemi parapar mjete financiare në buxhetin komunal për gjimnazin Kiril Peçinovic prej muajit të 7 deri në muajin e 12, duke llogaritur që në atë muaj do të na kthehen kompetencat. Mirë po, këta kompetenca me vendim të gjykatës administrative u kthyen në komunën e Tetovës dhe tani mjetet të cilat janë ndalë nga ana e Ministrisë për Arsim dhe Shkencë do të duhet që ata mjetet të transferohen në buxhetin komunal për plotësim të këtij dotacioni dhe me transferimin e atyre mjeteve nga ana e Ministrisë për Arsim dhe Shkencë, komuna e Tetovës do të duhet bëjë një ribalans buxhetit. Përndryshe, gjykata administrative javën e kaluar ia ktheu kompetencat komunës së Tetovës për menaxhim me gjimnazin e Tetovës, pasi që paraprakisht Ministria e Arsimit ia kishte marrë kompetencat për shkak se kishte konstatuar parregullsi. Përndryshe, pasojat nga politika ditore po i vuajnë më së shumti nxënësit e gjimnazit, të cilat kanë humbur disa ditë mësim, disa herë për shkak të mungesës së energjisë elektrike e disa herë për shkak të bojkotit të mësimdhënies nga ana e profesorëve në mungesë të rrogave.